Për Kosovën, ishte turneu futbolistik që organizuar në Shkodër, një aktivitet kushtuar momentit historik të antarësimit Kosovës në FIFA dhe UEFA, e ku morën pjesë ekipi Gjakovës, Bunës, Skutarit dhe skuadra organizatore Shpresa. Rivaliteti ishte I fortë që nga moshat 9-vjeçare deri te ku 15-ta. Por pjesëmarrësit në këtë turne, ky është një moment I veçantë pasi kur orëzon me sukses një bashkëpunim të mirë me ekipet nga Kosova. Ky aktivitet është bërë për ndër të pjesëmarrjes që ka fituar Kosova për në UEFA dhe në FIFA. Shpresojmë që këto bashkëpunime të vazhdojnë, sidomos nga ekipet tona, jo vetëm nga ekipi Shpresa, por edhe nga ekipet tjera, sepse përveç se zhvillimit të marrëdhënieve tona shumë të mira, si nga ana sociale, po ashtu edhe në bashkëpunimin mes vllaznimit mes dy shteteve, si Shqipëria dhe Kosova, pavarësisht ti quajmë shtete sepse ne një kombjena. Dhe shpresojmë që na të bëjmë më të mirën. Bashkëpunime të tilla I shërbejnë shumë kësaj këtyre moshave, masivitetit për futbollin në vendin tonë, në qytetin tonë. Na kanë nderuar këta vëllezërit tonë, sidomos profesorët Ditmani, të cilin e falenderojmë nga zemra dhe javën e ardhshme do të jenë mësafir tonë, të cilën do të jenë me një turnir, po me një turnir me emën pak më ndryshe, do të jetë ish një futbollist I klubit tonë, për ndryshe tash dëshmor I kombit, zotri Gjavit Islami, do të titullojmë turniri Gjavit Islami. Shumë e rëndësishme është krijimi I bashkëpunimeve të tilla me ekipe të ndryshme, si në Shqipëni, po ashtu edhe me ekipet miq nga Kosova, sepse krijojnë lidhje, krijojnë ura bashkëpunimit edhe ajo që është më rëndësishme, fëmijët merren me aktivitetin fizik. Pas përfundimit të ndeshjeve, për 15-vjeçarët fitues u shpall ekipi Gjakovës, që pak më herët është shpallur edhe kampion bote për këtë mosha, ndërsa për 13-vjeçarët fitoi ekipi Skutarit. Në përballjet për U-11-ën fitoi skuadra Bunës, ndërsa për 9-vjeçarët skuadra organizatore Shpresës.